Ishulli i vogël greki Astipalia ka nisur një eksperiment interesant ekologjik. Makinat e para elektrike nga Volkswagen do të testohen me synimin për të kthyer të gjithë ishullin drejt përdorimit të energjisë së gjelbër dhe për të lënë pas karburantet fosile. Projekti nga qeveria greke në ishullin e rreth 1300 banorëve synon të zëvendësojë makinat me motor me automjete elektrike dhe energji elektrike që rrjedhin nga lëndë djegëse fosile me energji diellore dhe të erës. Gjatë ceremonisë të takuar këtij aksioni, kryeministri grek Mitsotakis tha se qëllimi ishte që eksperimenti të përvetësohej në ishuj dhe pjesa tjera të vendit si pjesë e programit të Greqisë për të rritur burime të ripërtëritshme të energjisë. Automjetet elektrike do të përdoren nga shërbimet publike duke përfshirë policinë, rojen bregdetare dhe autoritetet e aeroportit. Si pjesë e një përpjekjeje për të zëvendësuar rreth 1500 makina në ishull, do të ketë subvencione për banorët e ishullit për të blerë automjete elektrike, bicikleta dhe karikues, dhe makinat elektrike me qira do të jenë në dispozicion për vendasit dhe turistët. Rreth 12 karikues janë instaluar tashmë në të gjithë ishullin dhe 16 të tjerë pritet të instalohen. Ky testim në ishull vjen ndërsa në Greqi ka nisur sezoni i turizmit, një sektor jetik për shtetin fshim, dhe ku rreth 8% e banorëve tashmë janë të vaksinuar. Astipalia, e cila shtrihet mbi 100 km katror në ditën e gjë, aktualisht protestojnë kërkesën e saj për energji pothuajse tërësisht nga gjeneratorët me naftë, por pritet të zëvendësojë një pjesë të madhe të saj përmes një implanti diellor që pritet të jetë gati deri në vitin 2023. Greqia, e cila për dekada është mbështetur në qymyr, synon që deri në vitin 2023 të mbyllë të gjitha implantet e saj të qymyrit për të rritur burimet e rinovueshme dhe për të ulur emetimet e karbonit me 55% deri në vitin 2030.